Si kolegon Sokol Dema e kam në komunikim të drejtë për drejtë në këto momente. Sokol, në paka shumë e bëra me dje një komunikim shpati agjensie mikqyrjes policore, po ato pikat kryesore ku mund të ndalemi tek mënyra si ka ndodhur ngjarja, dinamika dhe akuza e drejtë për drejtë, fajësia pra për komisarin Arjan Tase. Po, Andi, në fakt, gati 24 orë pasi ngjarja e rënd, pra tronditi i vendin në zonën e Potamës, tashmë ka një reagim zyrtar nga ana e agjensisë mbikëqyrjes policore. Në fakt, janë disa prej raportimeve të cilat i kemi bërë që në orët e paradites, të cilat i rikonfirmon edhe AMP-ja në po ashtu. Këtu përfshihet edhe tentativa, pra, për të shkuar në drejtim të Bregut dhe sipas dëshmitarëve të cilët normalisht kanë qartësuar paka shumë edhe dinamikën që ai kishte bërë disa manovrime të rrezikshme dhe edhe në njoftimin zyrtar të AMP-s thuhet se ai ka shkuar në drejtim të Bregut dhe në këtë mënyrë siç duket në tentativën për të kthyer pra vajza e vogël 7-vjeçare Jonada ka përfunduar në pjesën e pasme të Gomones dhe për shkak të goditjes nuk ka mundur pra të mbijetojë. Pa diskutim që përveç Tases i cili tashmë është i akuzuar për vrasje nga pakujdesia, janë edhe disa persona të tjerë të cilët po jetojnë në gjendje të lirë në zonë që janë kryesisht shefa të policisë përfshirë këtu edhe drejtorin e kufirit e migracionit në Vlorë që po jetojnë për këtë ngjarje. Një pjesë e tyre në fakt janë shkarkuar që ditën e djeshme me vendim të drejtorit përgjithshëm të policisë së shtetit zotit Gledis Nano. Ndërkohë në lidhje me ngjarjen, siç theksova pak më herët, është akuza pra vrasje nga pakujdesia dhe referuar edhe kodit penal është një prej veprave penale për sa i përket vrasjeve që dënohet më lehtë e parashikuar pra sipas kodit. Dhe sipas ti, dënimi pra që mund të jepet edhe në vazhdim pra ish efektivitase është nga gjob deri në 5 vite burg. Praktikisht është vepra penale e vrasjeve që dënohet më pak për sa i përket vrasjeve. Gjithsesi, kjo është vepër fillestare pra në hetimet fillestare dhe siç duket në vazhdim mund të ketë edhe ndryshim të veprës penale, por aktualisht sipas prokurorisë dhe AMP-s, kjo është vepra penale që i shkon për shtat pra ngjarjes së ditës së djeshme. Nga ana tjetër, ajo çfarë është hetuar nga ana e AMP-s dhe po ashtu edhe të prokurorisë është edhe vendi i ngjarjes. Sipas njoftimit zyrtar thuhet se ka patur edhe një rrethim për sa i përket zonës në fjalë. Pra ka patur një rrethim i cili nuk është respektuar nga ana e ish efektivit të policisë për të hyrë në drejtim të Bregut, çfarë rezultoi po ashtu edhe fatale për jetën e vajzës 7-vjeçare. Ndërkohë në lidhje me dëshmitarët të cilët janë pyetur, pra një pjesa më e madhe e tyre kanë dhënë pjesën më të madhe të dinamikës të asaj çfarë ka ndodhur, çfarë ka çuar pra edhe në një qartësim të gjithë situatës të ndodhur një ditë më parë në zonën e Potamit. Sokol, në lidhje me mjetin lëndrues pra Gomonen, AMP-ja thot që ka pasur dokumentacion të rregullt, por nuk thot kush ishte pronari ose kush ishte zëtrues i saj dhe se Arjan Tase ketë pasur apo jo një patent apo një leje drejtimi për këtë mjet lëndrues, megjithëse ju në një raportim pak më parë thatë që nuk e zëtronte një tillë. Në fakt, sipas njoftimit të AMP-s, nuk bëhen me dje detaje të tjera për sa i përket identitetit të plot të personave të cilët e kanë pra në pronësi Gomone në fjalë. Megjithatë, siç kemi raportuar më herët, është bëhet me dije se është në pronësi pra të kushëririt të ish efektivit Tase. Nga informacionet që unë disponoj, ky i fundit nuk zotronte një leje pra të drejtimit për sa i përket mjeteve të tilla dhe praktikisht mendohet se ka qenë krejtësisht e jashtëligjshme të paktën mënyra se si ai e ka drejtuar. Megjithatë, kjo është në verifikim e sipër edhe nga ana e agjencisë mbikëqyrjes policore dhe këta të fundit mbeten të rezervuar për konfirmimin në mënyrë të plotë dhe në mënyrë zyrtare të informacioneve të cilat ne kemi patur edhe më herët. Gjithsesi, kjo është një fazë akoma në hetim e sipër dhe pritet që të qartësohet në vazhdim për të parë se cili ka qenë pra roli kryesor i Tases në lidhje me jo vetëm me Gomonen në fjalë, por edhe me biznesin i cili të paktën rezulton të jetë i licencuar dhe sipas të gjitha rregullave që parashikon ligji. Të njëjtën gjë AMP-ja e thot edhe për sa i përket atyre që përmendëm më herët, pra pikërisht vendit që është i vizuar pra për kalim
pikërisht të këtyre mjeteve për, për të mos dëmtuar pra edhe pushuesit. Por një gjë e tillë nuk ndodhi ditën e djeshme, pra nuk u respektua nga ana e ish efektivitase, çfarë solli edhe këto pasojat e për të rënda. Të kuptoj, Sokol, sa i përket le të themi hapësirës ligjore, me sa mund të dënohet një person në këtë rast Ariantase që akuzohet për vrasje të kryer nga pakujdesia. Gati gjo po dënim deri edhe në 5 vite. Nëse nuk e di nëse do zbatohet, po ne po bëjmë le të themi llogaritë paraprake. Edhe gjykimi i shkurtuar dhe nëse merret dënimi maksimal me 5 vite, do të thotë që me 3 vite gjysmë burg më shumë nuk bën. Në fakt, patjetër që do duhen disa muaj për të patur një dosje të plotë të hetimeve dhe do të jetë prokuroria dhe AMP-ja të cilat do të vendosin pra për dërguar dosjen edhe në gjykim. Megjithatë, nëse për momentin kemi të bëjmë një vepër penale vrasje nga pakujdesia, pikërisht sipas kodit, pra siç theksuam, nga gjop deri në 5 vite burg, patjetër që edhe për shkak të tensionet që është krijuar si ngjarje, pa diskutim që trendi pra mund të shkojë drejt një dënimi maksimal, megjithatë këtë do ta vendos gjykata në vazhdim. Gjithmonë nëse edhe prokuroria nuk do të siguroj prova të tjera për të ndryshuar pra edhe veprën penale, por duhet theksuar që kjo është vepra për sa i përket vrasjeve më e lehta pra që e dënimeve. Patjetër që praktikat ligjore ja lejojnë edhe vetë ishë efektivitase për të kërkuar edhe gjykim të shkurtuar për gjatë momenteve të gjykimit, është një drejtë që e ka çfarë do lloj personi i cili është i dyshuar për vepra të ndryshme penale dhe mund të jetë edhe në rastin konkret. Gjithsesi, pa tjetër që në vijim do t'jenë instancat e drejtësisë të cilat do të vendosin. Gjithsesi, në momentet pa dashur, sepse pa tjetër që do të bëjnë seansat gjyqësore dhe ngjarja mund të marrë akuzë tjetërit, por momentalisht për akuzën penale, për vrasje kryer nga pakujdesia, dhe nëse merr dënimi maksimal me 5 vjet burgim, nëse kërkon dhe ka drejtë na kërkoj gjykim të shkurtuar, mund t'ja hedhë themin këto kushte që jemi dhe me 3 vjet gjysmë burg maksimumi. Sokol, diçka do të pyes. Në disa foto që kanë qarkulluar dje në rrjetet sociale, është edhe një moment ku le të themi me duar edhe i ati vajzës i kërkon llogari efektivit policisë që dhe i duket sikur le të themi ja kthen në të njëjtën mënyrë ose ka pasur le të themi një konfrontim qoftë edhe fizik. Ka tentuar të largohet nga vendi i ngjarjes, edhe megjithatë video që kemi parë dhe përveç faktit që ka qenë shefi komisariatit në Himar dhe që është arrestuar në operacion antidrog, detyrën që kishte shefi policimit në komunitet, çfarë do të thotë eksaktësisht kjo detyrë pra? Sepse unë besoj që shumë e rëndësishme në kontaktin me qytetarët. Në fakt, në konfliktin i cili ka lindur përgjatë momenteve më njëherë pas ngjarjes, patjetër që në komunikimet që ka patur edhe me prindrit e vajzës, sidomos me babain, konflikti ka ndodhur sepse ngjarja sapo kishte ndodhur dhe për këtë arsye, patjetër që vetë efektivi ka tentuar pra disa herë që të shpjegoj se nuk kishte dashur ta bënte një gjë të tillë. Megjithatë nga ana e policisë na raportohet se nuk ka tentuar pra për t'u larguar nga vendi i ngjarjes pasi ka patur paktën kështu pretendohet nga blut një reagim të shpejtë nga ana e tyre dhe kanë shkuar në vendin e ngjarjes duke bërë një farë forme edhe shoqërimin e tij në flagrancë dhe që u përkthye pastaj në orët në vijim edhe në një arrestim të mundshëm. Ndërkohë, për sa i përket detyrave të cilat ai ka mbajtur pra ndër vite në policinë e shtetit, përpas detyrës që ka kryer si shefi komisariatit të Himarës, është transferuar në një tjetër drejtori që kërkojnë dijes për momentin nuk mund ta kujtoj dhe ka mbajtur edhe detyrën e shefit të krimeve, por edhe nga aty është lëvizur nga ana e drejtuesit të policisë së shtetit Gledis Nano me pretendimin se ka patur një performancë të dobët dhe me këtë arsye e ka dërguar pra në drejtorinë vendore të policisë e Elbasanit, në komisariatin e Elbasanit më saktësisht,
si shefi policimit. Kjo është një detyrë në policimit në komunitet. Kjo është një detyrë në fakt që është pothuajse sa më afër me qytetarët. Është një strukturë e cila shërben për të krijuar një kontakt të afërt me qytetarët, të cilët në pjesën më të madhe të rasteve pra tentohet që të jenë bashkëpunëtorët kryesor të policisë së shtetit. Pra, siç duket, kontakti i tij me qytetarët në rastin konkret të Elbasanit ka qenë i shpeshtë. Megjithatë, e shkuara e tij deri diku i përfshir edhe në shpërdorim detyre apo njëkohësisht edhe në raporte të policisë së shtetit për shkak të performancës së dobët, pa diskutim që ka detyruar policinë e shtetit ta dërgojë ndoshta në poste më të ulta se sa më përpara. Pasi theksohet fakti që detyra si shef komisariati në Himar apo si shef krimesh në një tjetër qark të vendit janë shumë nga ana e detyrës, pra janë më të larta se sa detyra që ai ka patur në komisariatin e Elbasanit. Gjithsesi, duke i referuar pra ligjit të policisë së shtetit, në rastet kur ka performancë të dobët, nuk lirohen pra përfundimisht nga detyra efektivët, por u jepen detyra kryesisht më të leta, të cilat ata mund t'i përballojnë me sukses. Shkurtimisht me dy fjalë, se duket sikur dhemi një përgjegjësi shumë të madhe, përderisa edhe iku i gjithë zinxhiri drejtues është tek policia kufitare dhe migracionit. Sokol, të paktën lidhe me monitorimin e mjeteve lundruese, kontrollin e tyre etj. Sepse aty edhe bova ka pasur. Në fakt, duket se ka qenë një reagim i orëve të vona të ditës së djeshme për shkarkimin zinxhir të këtyre të një numrit të lartë pra të drejtorisë së migracionit në Vlorë, pasi si pas drejtuesve kryesor të policisë së shtetit, asnjëri prej tyre pra nuk ka arritur që të kontrolloj ashtu si duhet apo të bëj si duhet punën, të paktën edhe përsa i përket urdhrave të dhëna në ditët e fundit nga ana e kryepolicit Gledis Nano. Në fakt, do tjetë një tjetër detyre vështirë për të rivendosur nga e para, pra të gjithë këta persona të cilët kanë shërbyer deri në ato momente në drejtorinë e migracionit në Vlorë, është një numër i madh, pra prej 15 personash, por gjithsesi, siç duket, janë gjetur në shkelje, pra nga ana e drejtorisë së standardeve profesionale në policinë e shtetit dhe për këtë arsye është marrë vendimi për shkarkimin zinxhir të tyre. Kjo duhet kuptuar edhe për shkak të gjithë ngjarjes së rëndë, por edhe të kapaciteteve tepër të mëdha të cilat është shpërndarë edhe në opinionin publik. Pra ka qenë një reagim më tepër se sa profesionale dhe një reagim moral i drejtorisë së policisë së shtetit për sa i përket ngjarjes në fjalë për shkarkimin zinxhir të gjithë drejtorisë së migracionit. Faleminderit Sokol. Faleminderit Andi. Më kemë rëdur në fund kësa e pësire informative, por së 13, vizdoni çdo moment, faqë në zyrtare në internet shqiptare.com, kemë nësi që njëni dhe të informojnë mbi gjithë shka, gjithë zhvillimet e minutës fundit, por reagimet dhe detajet e ngjarjes së rëndërisë ruar dje në Himar. Mirë dhe kofshim së bashku.